Gjiksa dashur, jemi këtu tek zyra qendrore të Protikut për të folur për weekendin, javën e startupeve. Çka është në thelb konkursi i një ide të fuqishme e cilë do të mbështetet kryesisht nga Protiku? Dhe këtu kam Ergestin dhe Anejdën, të cilët do të na flasin konkretisht se çfarë është në radhë parë Protiku dhe pasaj ç'është gjithë ky eventi i kaq fantastik që quhet Weekendi i Startupeve. Protiku është qendër inovacioni, është qendër e parë inovacioni të hapur në Shqipëri para 4 viteve dhe merret kryesisht me me ardhen në ndihmë të studentëve, të rinjve apo krejt një nuk ka një dallim drejt. Nuk është se kemi një filtrim, po them ose një kriter skualifikues, është një hapësirë e hapur për të gjithë të rinjt që kanë aftësi profesionale ose njohurit ose dëshirën, qoftë edhe iden. Certo. Dhe ne ofrojmë një ambient ku ata mund të zhvillojnë një komunitet ose një startup në mënyrë që të kemi një impakt sa më të madh në sektore dhe në të gjithë pjesën e ICT-s në Shqipëri. Të merremi me këtë startupin që më tha që do flasi Anejda, më shumë specifikisht. Ç'është kjo gjë e bukur që është pra ky konkursi weekendi fundjava e startupeve? Okay. Atëherë, Startup Weekend është një model amerikan ku të rinjt brenda një fundjave mësohen si të kthejnë një ide biznesi në një biznes konkret, duke përfunduar me një prototip që është shërbim ose produkt të dielën. Ai fillon të premten. Okay. Ne mbledhim persona që janë të interesuar në fushën e supermarjes, që okay. kanë një ide, që duan të lidhen me një skuadër të ndihmojnë. Okay. Jo domosdoshmërisht vinë me ide, domethënë. Ata të premten, ja, është dita ku ato bëjnë pitch. Ne e quajmë pitch, është një fjalim shumë i shkurtër, një minutë, ku okay. ata thonë, unë jam ky person, okay. kam hasur këtë problem në komunitet ose në shoqëri dhe do t'i jap zgjidhje, po. Do t'i jap zgjidhje nëpërmjet kësaj zgjidhje dhe do përdor këtë teknologji të caktuar. Okay. Kjo është pak a shumë si funksionon ideja e biznesit. Domethënë ata me syrin e tyre kritik shikojnë që ka një problem dhe i japin zgjidhje. Më pas personat që kanë ide biznesi zgjedhin persona të tjerë që do t'i ndihmojnë në vendin e jetë kësa ideje. Të premte ndahen në skuadra, okay. të gjithë zgjedhin personat që i mungojnë, në qofë se mua mungon një financier, dalë në salë dhe them tua financierin, kështu që ata që janë vetëm bashkohen me këtë skuadër, të shtunën dhe të dielën pastaj, këto punojnë në realizimin e ideve. Ne japim një format që quhet Business Model Canvas, aty janë pjesë të caktuar të business planit, për okay. shembull kush është targeti juaj klientëve, si do bëhet marketingu, pra është një farë harte se si të shkojë drejt të realizimit të gjithë idesë pra kjo. Dhe gjatë këtyre ditëve të shtunë dhe të djelë kur ata punojnë, ne sjellim mentorët. Okay. Mentorët janë specialistë të fushave të ndryshme. Njerëz me për shembull, po, mund sjellim një drejtor marketingu në një kompani të caktuar, Chark. Një specialist të financave, një IT, të cilat i ndihmojnë këto skuadra në këto fusha të ndryshme të business planit. Që sure. ata të kuptojnë më shumë. Ju keni një eksperiencë në të gjë që po ndodh. Dhe a ka njerëz që vinë sa është në një mesatare, sa okay. sa grupe ndahen, sa grupe marrin pjesë në të gjithën. Atëherë, ky është eventi i 7 që organizohet në Shqipëri. Okay. Interesi është rritur goxha nga vitin në vit, duke qenë se edhe eventi është bërë i njohur tashmë në komunitet. Mm-hmm. Mesatarja e pjesëmarrësve shkon diçka ke 100 persona. Dhe le të themi që ndahen rreth 20 skuadra. Relativisht është goxha, goxha e mirë. Po çfarë ndodh në momentin që vjen diela dhe merr dhe verdikti se kush do jenë 2-3 vendet? Se besoj janë 3 vende të cilat tre vende po, kryesisht. Çfarë ndodh me këto 3 vende pastaj? Ne mendojmë shumë për pjesën e çmimeve për skuadrat. Mm-hmm. Normalisht mendohet sikur t'i japësh një financim është çmimi më i mirë që mund t'i japësh. Absolutisht. Financimet janë pjesë të çmimeve, por që ne i vëmë theksin më shumë atyre mjeteve që ata t'i realizojnë biznesin. Për shembull mund t'i ofrojmë shërbim konsulence, okay. shërbim ligjor, mund t'i lidhim me IT që mund t'i ndihmojnë të zhvillojnë prapë ato çështje teknike të biznesit. Ne i japim atë infrastrukturën ose assisting më tepër. Assisting, po. Assisting i ofrojmë tools që ta zhvillojnë vërtet biznesin. Po në historinë të gjithë startupit, weekendit të startupit, si ka ecur? Besoj idetë të cilat janë mbështetur dhe janë nëcaktuar si fituese që kanë marrë të feedbacku nga juria.
A ka ndonjë histori suksesi, le të themi? Sepse sigurisht asnjëherë nuk është lehtë. Jo, është shumë e vështirë. Neve kemi ndeshur, po themi, në gjatë këtyre viteve që kemi organizuar, kemi ndeshur të dyja rastet. Edhe ide fituese të cilat e kanë nuk e vazhdojnë biznesin e tyre, Qart. Por gjithashtu edhe ide të cilat nuk kanë fituar, por që kanë dashur dhe kanë pasur dëshirën për ta vazhduar. Okay. Kemi disa histori, po përmendim histori suksesi nga edicionet të cilat kemi organizuar nga ide të cilat janë shpallur fituese. Gjatë edicionit Smart City kemi patur Tirana Operating System, e cila është një platformë inovative që tenton të revolucionojë mënyrën se si bëhet transporti publik. Tham që nuk ka dallim tek personat të cilët mund të marrin pjesë. Si mund të qasen njerëzit, pra individet, si mund të marrin pjesë, kur janë datat e aplikimeve dhe si duhet, pra çfarë hapësh do ndjekin që bëhen pjesë e kësaj? Pjesëmarrës, nuk kemi kritere, nuk kemi target, ashtu siç thash edhe më parë, edicioni këtë vit është i përgjithshëm, nuk ka një tematikë të caktuar. Ne duam që në Startup Weekend të kemi të rinj, jo të rinj në moshë, po të rinj në konceptin, në mënyrë të menduarit dhe në çështjet e sipërmarrjes. Okay. Domethënë duam që frymëzojmë sa më shumë persona që të mendojnë, të shikojnë në mënyrë kritike të gjitha problemet që kanë vërtall në jetesën e përditshme dhe të japin zgjidhje nëpërmjet ideve të biznesit. Okay. Kështu që 9 deri 11 dhjetor i presim në Startup Weekend Tirana. Ersion, ti konkretisht je një nga historitë e suksesit ose më saktë një shembull konkret, një pjesëmarrës si Startup Weekend. Na shpjego se çfarë konkretisht përbënte ideja jote që kishe në kur morë pjesë për themi në konkursin në këtë Startup Weekend të shkuar. Ideja jonë ishte që të krijonim një platformë për transportin publik, që të menaxhojë gjithë sistemi dhe të ofronim një shërbim sa më të mirë për qytetarët. Më saktë, të ndihmonim kompanitë e transportit publik që të ofrojnë një shërbim sa më të mirë për qytetarët, pasi janë kompanitë e transportit publik ata që ofrojnë shërbimin. Ne thjesht do ndihmonim këto kompani që të ofronin një sistem sa më të mirë për qytetarët e Tiranës, dhe jo vetëm të Tiranës, nëse projekti zmadhohet, mund të bëhet për gjithë Shqipërinë. Konkretisht, gjatë evenimentit që ti isha te pjesëmarrës, çfarë ndodhi pra nga dita e parë deri tek e fundit? Tek Startup Weekend-i. Ideja jonë konsistonte në dy pjesë të ndara, veç një pjesë ishte pjesa hardware-ike, që ne do krijonim një pajisje që do instalohet në çdo urban të Tiranës, okay. Që nga kjo pajisje do merren të dhëna në kohë reale se ku ndodhet autobusi, me çfarë shpejtësie po lëviz. Gjithashtu futëm dhe disa inovacione të reja që dhe në botë sapo ndodhin, për shkak të Zotit, interneti na jep mundësinë që ne të përshtatemi për pjesën e ndotjes dhe cilësisë së ajrit. Domethënë kishte në pajisje do ketë sensor që do masi nivelin e ndotjes së ajrit në urban. Dhe të gjitha këto dhëna do t'i shfaqen çdo qytetari që do ketë të instaluar në smartphone-in e tij një aplikacion ku në qoftë ti do shkosh në stacionin autobuzi, do jesh në kohë reale, do jesh në gjendje të shkosh ku është autobuzi, sa veta ka autobuzi, dhe është gjithçka të ndihmon ty, ndihmon kompaninë autobuzit, pasi ajo menaxhon lumin e njerëzve dhe në një moment caktuar duhet fusi 10 autobus, në një kohë të caktuar duhet i heqi sepse nuk ka njerëz. Gjithashtu ndihmon Bashkinë e Tiranës, pasi do jetë në gjendje të menaxhojë të gjithë kompanitë në kohë reale, do ketë akses, të ketë gjitha. Duke qenë se gjithsesi bota, le të themi, le ta pranojmë pozicionin tonë, është deri diku shumë më përpara se ne. Kjo lloj teknologjie, ky lloj shërbimi është për herë të parë nëpër botë, domethënë pak a shumë krahasuar me botën. Ku është ideja jonë? Në botë teknologjia ka ecur, është shumë para, do me thënë, shumë shtete europiane e kanë të integruar në, jo në krye qytete, por në qytetet nga okay. Në qytetet më të vogla se krye qyteti ku ne jemi, po ne jemi munduar që ta përshtasim për realitetin tonë. Ersion, duke të uruar suksese në këtë rrugë që ke nisur, unë falenderoj që ishe pjesa jonë.